Kryetari i shoqatës shqiptaro-amerikane Vatra, Elmi Berisha, mbështet përpjekjet e Kosovës për të mbrojtur sovranitetin dhe integritetin e saj territorial. Por shton se çdo lëvizje e çeverisë në Prishtinë duhet të jetë në bashkërëndim të plot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria e Kosovës, kryeminisi i Kosovës, presidenti i parlamentit dhe institucionet në përgjithësi duhet ta kenë që mendimet, çndrryrjet cilat vinë nga Washingtoni zyndetarë duhet të respektohen në tërsi. edhe i, i rëkujtaj edhe shqiptarë Amerikanëve, por edhe qytetarëve shqiptarë këtë që jetojnë nga vendi originës, që nuk kemi asë një mik më të mirë në globë se sa poplin Amerikanë dhe qeverin Amerikanë. Pra ndaj, nësë duhet të helim asë një lojë dushimi të kërëmja Kosovës. Në një intervjis për zërin e Amerikës, aktivisti Berisha thot se Kosova duhet të njës me njëher me zbatimin e kërkesave të Washingtonit, duke përfshir atë për themelimin e asociacionit të komunove me shumit serbe. Asosiacionit duhet ndodhë pas po njëher që drejtat e serbe dhe vinë në nivelin e vëtë qeverisis, ose qeverisis, ose drejtës për determinim apo destabilizim të Kosovës dhe qëtetit trijë. Zoti Berisha ashton se qeveria e Kosovës duhet të ketë besim se shtetet e bashkuara nuk do të kërkojnë lëshime që janë në dëmë të shtetësisë të Kosovës. Asniherë, Amerika nuk do të gaboj për Kosovën, sepse Kosova është krimi Amerikis, është, e, e, kries, fmija, fmi i Amerikës, është krijes, është fëmia fëmi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk është vetë Kosova, është edhe Shqipëria. 110 vite më parë Amerika formoi Shqipërinë, ë 110 vite konsideroj më vonë formoi edhe Kosovën. Prandaj kjo nuk është dilem që ne duhet ta kemi ose një frikë që qytetar të Kosovës duhet ta kemi apo shqiptarët në përgjithësi. Nga në tjetër, kryetari shoqatës panë shqiptare Vatra thot se të dërguarit Amerikan dhe Evropian në Balkanin përëndimor, në vend të trysnis në daj Prishtines, duhet të tregohen më të ashpër në daj Beogradit zyrtarë. Nërkomtarët nuk kanë qenë drejt dhe të barabart me shqiptarët që a dialogun me Shqëtërbin dhe Kosovën për flasë. Pra ndaj, kjo duhet më ndryshu më njerë. Nuk jemi shumë të lumëtur me e emisare cilët uh, po vardisen në Beograd, Prishtinë dhe Bruxelles uh, dhe State Department, ne mendojmë që uh, uh, kriminellet agresori kritë bota adin që është uh, Serbia dhe uh, Beograd i zyrtare, këtu kryesisht është vetë vëqici me daqicin. Si pas Zotit Berisha, presidenti Serb Vushic dhe ministri jashtëm Serb Dashic që ndrojnë pas akteve të fundit të dhunës në veri të Kosovës të gjitha protestat dhe të gjitha rjedha që kanë vazhdu në to muajt ose javë të fundit nuk janë qytetarët serb që po i orkestrojnë, por janë organizata kriminalet cilat po vinë të përgaditora dhe të orkestruar shumë mirë nga prezidenti Serbis Vucic dhe ministri punit jashme Zotit Aqic për kërqar dhe është, sëpse bërësia ndërkomtare ndër nuk ka mojt një qëndrim fuqishëm drejt Beogradit zyrtar dhe nuk e ka ull në pozicionit cilat duhet me qenë vetë Serbia. Situata e fundit, në veçanti gjuha e shpërsuar e Washingtonit ndaj Prishtines, nëzit e reaktivizimin e lobit shqiptaro-amerikan, thot Zoti Berisha konkretisht jemi duke biseduar me kongresin, përfasus në kongres, në senat, dhe jemi duke reflektu që roli tyre të jetë ma aktiv rrëth proceseve, dhe ndikimi i kongresit dhe senatit duhet jetë shumë i madhë në sejtë departement, sepse kemi kanin gjeci. Si pas Zotit Berisha, procesi i normalizimit të mardhënjeve me disë Kosovës dhe Serbis do të ishte mëj sukses shumë nëse do të ullhichej nga shtëpia e bardhë.